Do të ndalemi të flasim për targat dhe tensionet në Kosovë, kam një lidhje direkte e gazetarin Blerim Gashi. Gashi, faleminderit. Gaci. Do të ketë një takim të rëndësishëm, kryeministri Albin Kurti, në Berlin, sa i takon pikërisht kësaj situate, po dhe çështjeve të tjera të Ballkanit perëndimor. Mendoni se ky takim i zhvilluar me kancelarin Gjerman do të sjellë përparim, po themi, për të mos precipituar situata edhe më keq nga ç'është në veri? Mendoj që po, kjo është vizita pas vizitës në Mbretërinë e Bashkuar, ku takoi sekretarin britanik për marrëdhënie me jashtë, dhe tani kjo vizitë në Republikën Federale Gjermane bëhet në kuadër të takimit të kancelarit Scholz me 6 liderët e Ballkanit perëndimor në tash të quajturin proces të Berlinit. Edhe besoj që, mendoj që ky vendim i fundit i qeverisë Kurtit, zotit Albin Kurti, kryeministit Republikës Kosovës, lidur me përshkallëzimin edhe zgjatjen e periudhës e implementimit të përdorimit përsa përket çështjes së targave për qytetarët e Republikës Kosovës, tregon një maturim, ta themi kushtimisht, edhe një mirë kuptim për kërkesën e aleatëve në kryeshtet e bashkuarët e Amerikës, por edhe bashkimit e Evropian, të cilat kanë kërkuar jo anulimin dhe suspendimin e një vendimi para prak përse preket targave, por një zgjatje, si që edhe kanë thënë sot nga ambasada amerikane, një zgjatje të periudhës implementuese. Kjo është kretë për shkakun që jemi koshtient për problemet edhe për pamundësine implementimit diçka, konkret. Në një moment kur, të kërkojnë desit të ndërpreva, në një moment kur bashkimi Europian thotë jemi të zhgënyër deri tani nga qeveria në Kosovë, si mendoni që do të jetë biseda mes Zotit Kurti dhe kancelarit Gjermana? Mendoni se do të ketë një dakordësi mes të dyve, apo do të ketë një, nuk do të jetë përdorja fjallën tërheqe veshi, po tërheqe vëmëndje ndaj Zotit Kurti? Po tani kjo lojan mes të, si me thënë, sovranitetit klasik edhe sovranitetit të kufizuar apo ati me kompromis, e si që është puna e Republikës e Kosovës, e cila me gjithat nuk është një vend i madhë dhe i fuqishëm dhe mund të vendos të kuturu mbi të drejtën e vetë që ka çdo Republikë, besoj që nuk do të ketë ngrerje të veshit, ngrerja veshit të figurativisht temi është bërë veçme me deklarimet publike edhe të Departamentit të Shtetit Amerikan, por edhe përfasuzve të bashkimit të Europian. Ku ka gabuar Kurti deri tani në gjykimin tuaj? Unë besoj që gabim ka nguti, nuk e kisha quajtur gabim, ka nguti të veprimit qeveritar, pasi që nuk janë marrë parasysh jo vetëm domosdo kërkesat konkrete të Bashkimit Evropian dhe aleatëve të tjerë përsa i përket shtyrjes së periudhës implementuese, por nuk janë llogaritur pasojat në teren, në sistemin në veriun e Kosovës, ku hapësira manovruese apo implementimi konkret në teren i këtij ligji të ri është së paku të themi zero, do të thotë, sepse kemi një strukturë, një padigjushmëri. Pozicionimi i ushtrisë në kufi, a e nxit situatën? Nuk besoj që e nxit, është si më thosh një patkeqësi e dyfish, është një patate e nxit e mbetur në dorën e këtij kryeministri, zotit Kurti, nga pallësia e qeverisime të mëpashme për të shtrirë sovranitetin dhe për të implementuar një gjë krejt konkret. Shqipëri është e pamundshme të imagjinohet për shembull të themi vozitja e automjeteve në krahinën e Vojvodinës të hungarezve me targa të Hungarisë brenda institucioneve apo brenda territorit të Republikës Serbisë. Kjo është e ngjashme edhe në Kosovë, nuk mund, është ligji është i njëjtë dhe vlen po aq i njëjtë për të gjithë qytetarët e Republikës, dhe ky diskriminim pozitiv që është bërë me vite të tëra për shkak mirëkuptimit edhe të situatës edhe pozicionit që ka minoriteti respektivisht komuniteti sërb në Kosovë, është dashur të vijë fundi. Nuk e kemi problemin vetëm të targave, kemi edhe çështjen e mospagesës së energjisë elektrike me vite të tëra. Kjo barë dhe ky mosbatim i ligjit i ka ra, si themi, hise dhe i ka ra në dorë ashtu sikur patate e nxehtë zotit Kurti, edhe këtë duhet zoti Kurti ta ketë parasysh, para se gjithash pavësin strukturale shtetnore për ta implementu këtë ligj. A parashikoni të ketë ndryshime në këtë ligj pas rikthimit të Kurtit nga bisedimet?
Po, besoj që po, pasi kërkesa në mes rreshtave, posa që është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është që çështet e këtilla që mund të quhen edhe çështje kryekput ligjore të lihen me një anë duke pas parasysh dinamikën momentale drejt asaj që po quhet tani më gjysmë finalja, jo finalja e marrëveshjes me Serbin. E që janë që është e krejt tjera më madhore edhe problemi Kosovës me Serbinë dhe më mos integrimin e veriu si të tilë, nuk është problem kryekput ligjor, apo themi kështu problemi siguris, por është para se gjithasht problem politik. Edhe problemi politik edhe pse është krejt legjitim edhe legal, si themi, në përgjithësinë e shtetit të bëjt gjërat e tila si kushe bënë qeveria Republikës Kosovës. A është kjo një temë dhe diçka që varet vetëm nga Kurti dhe Vučić, apo duhet pa tjetër një ndërhyrje nga jashtë? Jo, varet vetëm pa tjetër, varet në Balkan gjithmonë kjo ndërhyrje ndërkombëtare është esenciale në kapërcimin e krizave, të cilat ndodhin jo për fajnë do mos do të në këtë rast të poles kosovare, pasi është në drejtën e saj, ajo dhe cekët në deklarimet publike zyrtare të gjithë faktorëve ndërkombëtar, por momenti, Bashkia ndërkombëtare dhe partnerët tonë mendojnë që momenti implementimit nuk është i duhur i tani, kur ideja, po themi dinamizimi i procesit të negociatave me Republikën e Serbisë lidhur me përcaktimin e temave të mëdha është në fund, ashtu pritet, jemi në dieni të planit franko-gjerman edhe arritjes së marrëveshjeve të tjera, edhe ky tashuajm kushtimisht tensionim i nga ana serbe, pasi që shif ata, kjo është kryekput lloj politike e zotit Vučić, shif ai thirrje e vënë ushtrinë në agjendë të jashtëzakonshme, thotë që dronët kosovar për të cilët si ka Kosova sillen rreth kazermave serbe, thotë që po përzihen, do thotë po preashtohen serbët dhe po ju cënohet siguria dhe ekzistenca në Kosovë, kur në fakt gjendja reale kemi të bëjmë me ligj për sa i përket sipër gjithë qytetarët e Kosovës, e që është regjistrimi dhe pagesa e taksave respektivisht e tabelave të automjeteve. Tani në Serbi dhe në këtë establishmentin e tanishëm politik në Republikën e Serbisë, çdo veprim për zbatueshmërinë e ligjshmërisë në atë pjesë të Kosovës në veri, po shihet si presion dhe provokim, e që në fakt nuk është sipas mendimit tim, por është vetëm tendenca dhe përpjekje respektivisht e zotit Vučić dhe Serbisë në këtë rast për të maksimalizuar çfarë do qoftë qëllimi për të ashtrirë sovranitetin dhe ligjshmërinë edhe në atë pjesë e cila dihet tani botërisht nuk ka ekzistuar me vitet të tëra. E kuptoj. Unë dua t'ju falenderoj shumë për bisedën, ishte kënaqësi. Të shohim faktin se do të shkojnë edhe bisedimet. Faleminderit.